السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Falënderimet janë vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Përshëndetet me të mira dhe bekimet e Allahut subhanahu wa ta'ala qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wa salam. Mi familjen e tij të ndershme, shokët e tij besnik dhe të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Të nderuar të pranishëm, të nderuar besimtar dhe dashamirës. Të flasësh plotësisht për figurën e profetit Muhammed alayhi salatu wa salam. Jo vetëm që nuk është e lehtë, por ndoshta edhe nuk e meritojmë ndenjësisht të flasim për krijesën më të përsosur, virtytet e të cilit janë tepër të larta. Hafiz Ibrahim Dalliu shprehet: "Kush është burr që atë ta përshkruaj? Është kot lodhet me javë e me muaj." Hasan bin Thabit, i famshëm i poet, shikoni si ka përshkruar të madhin profet: "Më të hishëm se ty s'kan pa kur syt e mi. Më të bukur se ty s'kan lind ngrandë doj fëmijë. Ti e kriju në dynjat pa asnjë tëmet, sikur me qenë kriju si ke dash vet." Allahu i madhëruar e krijoi dhe përsosi Muhammedin alayhi salatu wassalam në çdo aspekt, në pamjen dhe në moralin e tij, në mënyrë që të ishte i pranuar tek njerëzit në përgjithësi dhe s'do fliste keq ndaj figurës së tij vetëm se kryeneqi dhe dashakeqi. Vërtet sot jetojmë në një kohë për cilën vetë profeti Muhammed alayhi salatu wassalam ka thënë: "La yati alaykum zamanun illa wa huwa sharrun mimma kana qablakum." Nuk do të vijë tek ju një kohë, vetëm sa ajo është më vështirë dhe më e keqe se sa kohët që kanë kaluar më parë. E pra, po jetojmë në kohën e ndryshimit të koncepteve, ku e mira quhet e keqe dhe e keqja konsiderohet e mirë, përgënjeshtrohet i besuari dhe besohet gënjeshtari. Kohë kur antivlerat shiten si vlera dhe degenerimi servirët si virtyt dhe emancipim. Pikërisht sot, në kohën e shthurjes dhe hutimit global, njerëzimi ka nevojë më shumë se kurrë për të gjetur shembullin më të lartë, pasqyrën më të qartë, modelin më të përsosur dhe ndriçuesin e pashtershëm i cili nuk ka si tjetër përveç se Muhamedi alayhi salatu wassalam. Ai ishte vula profetëve, mëshira mbar njerëzimit, krenaria e njerëzis, shporës i udhëtarisë, qlirusi i sklaveris, burimi i urtësis, morali i përsosur, reformatori me i suksesshëm dhe krijesa më e dashur Allahu subhanahu wa ta'ala. Cilësit dhe atributet e profetit Muhammed alayhi salatu wa salam janë aq shumë sa shkrimtari më i mirë duhet ta thyej penën, pasi s'do të mundet ta përshkruaj aq mirë. Mjafton që vet Allahu, Zoti krijues dhe i gjithdijshëm, e ka lavdëruar vet në Kur'anin famëlar ku thotë: "Innaka la'ala khuluqin 'adhim." Vërtet ti o Muhammed je në një shkallë të lartë moralit. Ky pra është Muhammedi alayhi salatu wassalam, njeriu që respektuan mendjet e shëndosha, e admiruan të vetët dhe të huajt, e madhuruan miq dhe armiqt, njeriu i cili nuk jetoi në pallate, nuk kishte truproja e as ushtri moderne, nuk kishte burime të mëdha ekonomike, e megjithatë arriti të bashkojë fiset arabe dhe beduinët e ndacak në një kom të fuqishëm e hirënd, prej të cili do të frikësoheshin perandoritë e mëdha. Kush tjetër përveç ti do të mund të bënte për një kohë të shkurtër reforma aq të thella, duke zhdukur idhujtarinë dhe beshtytnit e kota, kumarin, pijet alkolike, prostitucionin, padrejtësitë e të tjera ose mundje shkatruese për shoqërinë. Përveç kësaj, historia nuk njeh ndonjë personalitet që mund t'i afrohet profetit Muhammed alayhi salatu wassalam në thjeshtësinë, butësinë, mëshirën dhe bujarinë e tij. Njeriu që me karakterin e tij të fortë duroi fatkeqësitë më të mëdha me një qetësi vërtet për t'u mahnitur. Kush ishte më i drejtë se ai në gjykim? Kush ishte më i devotshëm se ai në adhurim? Kush ishte më i urtë se ai në arsyetim? Kush ishte më bujar se ai për nevojtarët? Kush ishte më fisnik se ai në trajtimin e armiqve më të ashpër të tij? Ai është njeriu i vetëm në botë për të cilin historia flet me imtësi mbi çdo detaj të jetës së tij. Lexoni me vëmendje koleksionet ku janë shënuar dhe ruajtur hadithet profetike të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Aty tregohet qartë dhe me imtësi çdo gjë në sferën në jetën e tij. Aty do të gjesh si ngrihej, ulej, mbështetej e flinte, si qeshte buzqeshte, si hante dhe pinte.
si vishej e qvishej, si lahej e pastrohej, si falej dhe kujton të Allahun Gjelle Gjelalu. Aty do të gjesh si fliste komunikonte me njerëzit, si hynte e dilte, si este ultonte, si sillej dhe luftonte, deri dhe në gjërat e imta bashkëshortore. A ka njëri në këtë botë të ketë jetën e ti kaq të shfaqur, duke qenë i njëjtë me njerëzit brenda dhe jashtë shtëpisë? Për këtë arsye, shikojmë se shumë figura dhe personalitete botërore, mendimtar, filozof dhe historian të ndryshëm jo musliman, e kanë ngritur lart dhe kanë folur shumë mirë për figurën e Muhammedit alayhi salatu wassalam. Së mundemi do t'i përmbledhim të gjitha këtu. Fundja, lëvdatet e perëndimorëve për Muhammedin sallallahu alayhi wasallam nuk na shërben neve si musliman, sepse ne mjaftohemi me fjalën e Zotit, Kur'anin famëlar. Mirë po ato fjalë shërbejnë për të nxitur mendjet e hutuara dhe zemrat e kyçura. Pasi mendjet e shëndosha dhe njerëzit objektiv, dhe pse jo musliman, kanë dëshmuar fuqishëm duke ngritur lart figurën e profetit Muhammed alayhi salatu wasalam, që në kohën e vet, që në kohën kur jetoi vet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Muhammedi pra alaihi salatu wasalam, siç vjen në koleksionet të ndryshme të shënuara, në koleksionin Imam Ahmedit në Musnedin e tij, nga Abdullah ibn Selami, i cili kishte pasqen para se të bëhej musliman, një rabin çifut, një rabin hebrej, i cili thot: "Lamma qadima an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-Madinah, injafala an-nasu alaihi." Sapo erdhi, sapo mbërriti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, njerëzit u drejtuan nxitimthi të përshpejtuar të shkonin dhe të shikonin Muhammedin alayhi salatu wasalam, dhe thot rabini: "Wa kuntu mimman injafal", dhe un isha prej tyre të cilët erdha i shpejtuar për të parë këtë njerëz i cili pretendonte se ishte profet. Kur e pash, thot, "Falamma tabayyantu wajhahu wa araftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhabin", sa po pash në fytyrën e tij, vura re se fytyra e tij nuk është fytyrë gënjeshtari. Pra Allahu Xhelle Xhelalu i kishe dhënë një pamje të bukur Muhammedit alayhi salatu wasalam, që të ishte tepër i ardhur dhe tepër i qartë, tepër i qetë në pamjen e njerëzve të tjerë, ku thjesht pamja e tij fizike do të dëshmonte fillimisht për njerëzit se ky vërtet ishte lajmëtar i Zotit, ishte profeti Muhammed, profeti i fundit i Allahut Xhelle Xhelalu. Ashtu dhe banorët e Mekës, duke parë se fjalët e Kur'anit që kishte sjell Muhammedi alayhi salatu wasalam nga Zoti i tij, nga Krijuesi, nga Allahu Xhelle Xhelalu, dhe nuk kishin dëgjuar më parë, e akuzuan fillimisht si magjistar. Duke qenë se kjo nuk ishte lidhje me magjin, i thanë pastaj: "Ti je gënjeshtar, mirë po të përgënjeshtronin atë që vetë kishin quajtur dikur besniku, nuk ishte drejt arsyeshme. Atëherë thanë sa ishi çmendur. Po ashtu kuptuan se një çmendur nuk mund të fitonte i tharë ashtu siç fitonte Muhamedi alayhi salatu wasalam, kështu ata nuk gjenin karar në akuzat dhe shpifjet e tyre. Ashtu si në kohën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe në shekut e mëvonshëm, ashtu dhe në kohët që jetojmë dhe në kohët që do të vinë, ka pasur dhe do të ketë njerëz jo objektiv dhe jo dashamirës, të cilët fyejnë ose kërkojnë të prishin imazhin e fesë islame, ku nuk mungojnë fyret e drejtë për drejta kundër profetit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ashtu si vetë profeti Muhammed alaihi salam, i cili nuk ja vuri veshin kurejshve, banorve të Mekës, për fyrit dhe ofendimit që i bënin, ashtu dhe nesot mos t'u avëm veshin shumë njerëzve që provokojnë, ose së fundi duan të përmbushin intereset e tyre personale, individuale. Ne duhet t'i japim rëndësi asaj që ka dhënë rëndësi vetë profeti Muhammedi alayhi salatu wasalam, të cilin e shanin, e ofendonin, e persekutonin, kurse ai sa herë gjente rastin, shkonte në kuvende, në tubime ku mblidhishin njerëzit, madje deri në tregje ku mblidhishin për tregti njerëzit, shkonte dhe u thonte atyre: "E Yuhannas, qulu la ilaha illa Allah tuflihu." O ju njerëz, thoni la ilaha illa Allah, pra nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahu Xhelle Xhelalu, në mënyrë që të shpëtoni. Detyra jonë është të përhapim fen islame tek të gjithë njerëzit dhe të bëjmë të ditur atyre se islami është fe e paqes dhe se nuk ka nevojë për dhunë. Urtësia e Zotit të madhërisëm bëri që sot, kur muslimanët janë të përçarë, nuk kanë një të parë dhe ndoshta e njerëzit më të përsekutuar në botë, fe islame po njeh për hapjen më të shpejtë dhe më të gjerë pikërisht në perëndim. Kjo është urtësia e Allahut Xhelle Xhelalu, që në kohën kur muslimanët nuk janë as pak të fuqishëm, feja e tyre vetëm se po përhapet. Së fundi, elus Allahun Xhelle Xhelalu
Allahu në madhuruar kryusin ton të na forcoj në besimin ton. Ti kthej njerëzit në rrugën e mbarë, ti japë mbarësi dhe sukses kombi ton dhe të na bëj neve të gjithve të dobishëm për mbarë njerëzimin dhe së fundi ju përshëndesim me përshëndetin islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu i shpërblet njerëzit.